Studimi I ri I science më shumë se gjysma e liqeneve të botës po humbasin ujë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Më shumë se gjysma e liqeneve të botës po humbasin ujë, kryesisht për shkak të ngrohjes globale, sipas një studimi të ri të botuar sot në revistën Science. Sipas shkencëtarve, tharja është shkaktuar kryesisht nga ngrohja globale dhe aktivitetet njerëzore. Autorët zbuluan gjithashtu se si mund të reduktohet humbja e ujit. Liqenet dhe digat natyrore ruajnë rreth 87 të ujërave të ëmbla të tokës, megjithëse mbulojnë vetëm 3 të sipërfaqes së planetit. Në shumë raste këto rezervuar uji janë nën kërcënim, than studiuesit. Spanja raportoi kohët e fundit se niveli I rezervuarve në rajonin verilindor të Katalonjës janë arrin rreth 26 pas disa muajsh thatësire. Në vitin 2022, kjo shifër ishte 58. Në Itali, nivellet jashtëzakonisht të ulta të ujit u regjistruan kohët e fundit në liqenin Garda, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2022, niveli I ujit është 50 më I ulët. Vitet e fundit, studimet kanë treguar se vëllimi I liqeneve po zvogëlohet në mbar botën, me ndryshimin e klimës që përmendet vazhdimisht si një faktor kryesor. Megjithatë, është e vështirë të përcaktohet saktësisht se çfarë ndikimesh afat shkurtra dhe afat gjata kanë luhatjet klimatike globalisht në ujin e ruajtur në liqene. Aktivitetet njerëzore si menaxhimi I rezervuarve, tërheqja e ujit dhe ndryshimet e përdorimit të tokës mund të luajnë gjithashtu një rol. Ekipi hulumtues I udhëhequr nga hidrologu Fangfang Oahu I Universitetit të Colorados përdori një teknikë për matjen e ndryshimit të niveleve të ujit në 2000 liqenet dhe digat më të mëdha në botë, të cilat së bashku përbëjnë rreth 90 të ujit të ëmbël të ruajtur në liqene. Raporti bazohet në të dhënat e imazheve satelitore të mbledhura midis viteve 1992 dhe 2020.